Besimtarët e krishterë kremtuan festën e Korpit të Krishtit, sakrament në të cilin Jezusi na la kujtimin e gjallë të pashkëve të tij, ngjarje qendrore në historinë e njerëzimit. Nga katedralja e Shën Shtjefnit, ku kremtuan mesha e shenjtë, besimtarët udhëhequr nga arqipeshvi Mzot Giovanni Peragjine, si dhe klerikët, morën pjesë në procesionin që vijoi përgjatë zonës muzeale të Gjuadolit dhe deri te kisha e Shënkollit në Rus. Procesioni është një bekim i madh, sepse përmes tij kisha vë para syve të Zotit vuajtjet e sëmurëve, vetminë të rinjve e të pleqve, tundimet, frikën, gjithë jetën njerëzore, tha Mzot Peragjine. Në këtë festë në të cilin jemi të ftuar të qëndrojmë në soditjen e Jezusit pranishëm në sakramentin e Eukaristisë, edhe simbolikisht Krishti ka kaluar nëpërmjet rrugëve e qytetin tonë, por mendojmë që Jezusi kalon e ka kaluar e vazhdon të kalojë nëpërmjet rrugëve e botës së sonë. Në mënyrë të veçantë kërkojmë për ne, për këtë qytet, për këtë vend, për kombin tonë, por edhe për botën mbarë, dhuratën e paqes. Po shikojmë çfarë po ndodh në mbar botën, në vende të ndryshme, që Zoti në të vërtetë mund të ndërhyjë, që Zoti mund të prekë zemrat e njerëzit, për të gjithë ata që kanë në dorë çfarë mund të bëhet për paqen, për qetësi, për armoni njëri me tjetrin. Kështu adhurimi e procesionit eukaristik bën pjesë e gjestit të vetëm të bashkimit ton me Zotin, përfundoi arqipeshkvi. Ngjarje të tilla fetare shërbejnë për të lidhur edhe më shumë besimin e njerëzve tek Zoti.